Ky është momenti për të besuar tek Shqipëria, tek vendi ynë, tek ardhmja jonë. Është koha që të gjithë të mbledhim rreth vetes familjar e miq, të afërm e shok, të njohur e të panjohur, për t'i dhënë forcën dhe mbështetjen Partisë Socialiste. Unë Antoneta Dhima, si deputete e Kuvendit të Shqipërisë, e gjashta në listën e kandidatëve në këtë zgjedhje nga Partia Socialiste për qarkun e Pjerit, i di mirë problematikat dhe shqetësimet tuaja. Kam qëndruar me ju në gëzime e hidhërime. Kemi darë bashk biseda miqësore e halle të përditshme. E po bashk kemi gjetur zgjidhje. Le të vazhdojmë për krah njëri tjetrit edhe për 4 vitet e ardhshme. Të ecim së bashku për zhvillimin e shëndetësisë, arsimit, bujqësisë, mirëqenie sociale, turizmit, sportit, kulturës e tjerë. Të luftojmë për të mirën e Patosit, Pjerit e të gjithë Shqipërisë. Të nderuar miq, edhe pak ditë kanë mbetur nga 25 prilli, dita e votimit. Partia Socialiste ka ditur të zgjedhë ekipin e saj fitues dhe ka në krye liderin e duhur. Nda jam sigurt që ju do të na besoni të ardhmen në vendit, finalizimin e projekteve që janë duke u zbatuar në shumë sektor. Nuk ka kohë për gjumë dhe pushim. Ndaj vota për numrin 12 për Partinë Socialiste është vot për një të ardhme më të mirë, për një mirëqenie sociale më të mirë dhe për vijimin e reformave të nisura të cilat do të përmirësojnë jetesën e qytetarëve. Shikues të nderuar, përshëndetje, mirë se vini në këtë bashkëbisedim ndryshe me një kandidate për deputetet parlamentit të ri të pas 25 prillit. Do të jemi së bashku në këtë bisedë me të gjashtën e listës Partisë Socialiste në qarkun e Pjerit, zonjën Antoneta Dhima, deputete aktuale e këtij parlamenti dhe sigurisht që garon për një tjetër mandat. Përshëndetje zonja Dhima dhe mirë se keni ardhur në këtë bisedë. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Faleminderit juve. Do të ndaleshim fillimisht pasi nuk kemi pse të bëjmë një CV, jeni e njohur për publikun, jo vetëm për elektoratin tuaj, por në përgjithësi për qytetarët fjerak, patozarak e jo vetëm. Do doja të ndalesha tek ajo çka bie në sy. Në profilin tuaj në Facebook, aktivitetet nuk mungojnë. Keni qenë prezente në zonë gjatë gjithë kësaj kohe, keni parë dhe prekur nga afër problemet dhe shqetësimet e komunitetit. Cilat kanë qenë pikat kyçe dhe ato që kanë marrë zgjidhje në Patos dhe jo vetëm gjatë këtij mandati qeverisës? Prej 6 vitesh unë jam deputete në bashkinë e Patosit dhe mbuloj 3 njësit administrative që janë njësi administrative Rurtie, Patos edhe Zharës. Në këto 6 vite kam qenë prezent pranë komunitetit në aktivitetet organizuara nga bashkia e Patosit, në takime me organizatat të ndryshme të veteranëve, të pensionistëve, të familjeve të dëshmorëve, njëkohësisht në takime dhe dëgjesa publike me komunitetin për të dëgjuar problemet dhe problematikat që ata kanë dhe adresimin e tyre për zgjidhje si pranë pushtetit vendor, ashtu edhe pranë pushtetit qendror. Këto problematika i kam adresuar pranë ministrive përgjegjëse dhe njëkohësisht edhe në seanca plenare, seancat të cilat në ndryshimin me rregulloren e kuvendit kemi pas një ditë të caktuar që ne të adresonim problemet e qytetarve dhe besoj dhe shpresoj që unë e kam bërë mirë këtë detyrë pasi edhe pse Partia Socialiste është në pushtet dhe qeveria është e Partisë Socialiste, unë kam ngritur shqetësimet e komunitetit si që janë ato për përmirësimin e situatës furnizimit me ujë, përmirësimin e situatës furnizimit me energji elektrike, dëmshpërblimet e banorëve të Zharzës dhe eliminimin e gjithë tronditje që 4 vite më parë ekzistonin në njësinë administrative të Zharzës. Njëkohësisht kam adresuar përgjigje dhe problemet për ndërtimin e banesave sociale dhe sot më shumë se 60 familje janë strehuar dhe presin të strehohen në banesa sociale të cilat janë financuar nga ana e qeverisë shqiptare,
por njëkohësisht edhe mbështetja e fermerit ka qenë një nga problematikat të cilat unë kam adresuar dhe njëkohësisht dhe sistemi I kullimit në zonën e njësisë administrative të Xharxhës, problem të cilin e kam adresuar si pranë Ministrisë së Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, e cila me njëherë ka ndërhyrë në pasrimin e kolektorit që lidh Roskovecin me Oxharën dhe gjithashtu edhe problemet të tjera në drejtim të rikonstruksionit të qendrave shtetësore dhe sot që po flasim në territorin e bashkisë së Padosit janë duke u rikonstruktuar qendra shëndetësore në Zharës dhe dy ambulancat në Kuqar dhe në lagjen Mustafa Matoiti. Po kështu është rikonstruktuar dhe qendra shëndetësore në Patos, të treja këto edhe njëkohësisht dhe qendra aktuale e cila është rikonstruktuar 2 vite më parë ofron një shërbim cilësor ndaj qytetarëve të cilët drejtohen për të marrë shërbimin pranë këtyre qendrave shëndetësore. Gjatë kësaj periudhe ju I keni mshuar fort faktit për zbatimin e statusit të naftëtarit, një problematik e hershme për naftëtarët e kësaj zone dhe tashmë ka realizime, ka persona që kanë përfituar. Si pjesë e Komisionit të Ekonomisë, zëri juaj ka qenë I fortë. A kemi shifra konkrete se sa kanë përfituar dhe si do të ecet me këtë proces? Ka qenë në viti 2013 para se ne të merrnim pushtetin kur Partia Socialiste, atëherë kryetari I partisë dhe kryeministri aktual Zoti Rama ka premtuar në qytetin e Patosit statusin naftarëve. Dhe sot jemi me një premtim të mbajtur si nga qeveria shqiptare, ashtu edhe kryeministri Rama dhe Partia Socialiste vjen në këtë zgjedhje dhe në këtë fushatë elektorale me një premtim të mbajtur për statusin naftarëve. Nuk ka qenë vetëm thjesht unë si deputete e qarkut firit, por të gjithë deputetet aktual të qarkut firit dhe drejtusi politik zoti Gramoz Ruçi kemi bërë maksimumin që statusi naftëtarëve të bësh realitet. Dhe sot jemi me një premtim të mbajtur, pasi afro 5000 naftëtarë sot përfitojnë statusin naftëtarëve. Pa tjetër që problematika në drejtim të zbatimit të këti status I ka pasur dhe ne jemi duke diskutuar, duke dëgjuar të gjithë propozimet dhe kërkesat e atyre të cilët për vitet të tëra kanë kontribuar në industrinë e naftës dhe në një moment tjetër në mandatin e Trete Qeverisës ne duhet të rishikojmë këto procedura, të shtojmë numrin e tyre të personave të cilët kanë kontribuar dhe deri tani nuk kanë qenë përfitues me ligjin dhe me vendimet e Këshillit të Ministrave. Në vazhdimsi kemi dëshirën dhe vullnetin që të rishikohet ky status dhe përveç 5000 naftarëve të cilët përfitojnë sot, të shtohet edhe një numër tjetër i tyre të cilët kanë punuar më shumë se sa 25 vite në industrinë e naftës. Zonja Dhimen, e thamë edhe në fillim, ky nuk është mandati I parë që ju garoni dhe aq më tepër në zonën e Patosit. Gjatë bashkëbisedimit me qytetarët, si e keni parë vlerësimin e këtyre të fundit për punën e qeverisë? Ju keni qenë prezent edhe si media në fushatën elektorale për të komunikuar me qytetarët. Ne kemi pas një program pune shumë të qartë me ekipin e strukturave të Partisë Socialiste të Bashkisë Patosit. Kemi qenë në takime me të gjithë me mësuesit, me mjekët, me infermierët, me pensionistët. Kemi qenë së bashku në çdo lagje, në çdo fshat për të komunikuar me njerëzit dhe për të marrë opinionin e tyre mbi qeverisjen vendore, mbi qeverisjen qendrore, pavarësisht se këto zgjedhje janë zgjedhje për pushtetin qendror, komunikimi I cili nuk ka munguar asnjëherë. Nga shtatori I vitit 2019, Partia Socialiste ka qenë një fushatë e cila nuk është vetëm tani në kuadër të fushatës për zgjedhje parlamentare, kemi komunikuar, kemi adresuar për zgjedhje problemet e qytetarëve dhe unë besoj dhe shpresoj që qytetarët për ato investime që janë kryer, për ato shërbime që janë përmirësuar dhe për çdo gjë të mirë që Partia Socialiste dhe Kryeministri Rama ka bërë në këto 8 vite qeverisje, vite të cilat faktikisht nuk kanë qenë vite shumë të lehta, kanë qenë vite të vështira pasi në mandatin e parë qeverisës ne u përballëm me borxhe
shkelje borxhe të cilat na i ka lënë qeverisja mbarshme, njëkohësisht qarku I Fierit ka qenë një nga qarqet që u përball dy herë me përmbytje dhe në mandatin e dytë qeverisës kemi dy situata shumë të vështira, që është pandemia dhe procesi I rindërtimit ose situata e krijuar si rezultat I tërmetit të 26 nëntorit. Vlerësimi nga ana e qytetarëve të paktën për këto dy fatkeqësi ka qenë një vlerësim I mirë, mendoj, sepse si Partia Socialiste, Kryeministri Rama dhe qeveria e kanë menaxhuar shumë mirë situatën e tërmetit dhe situatën e pandemisë dhe sot ka përfunduar vaksinimi në 350.000 qytetar dhe ky proces do të vazhdojë me shpresë dhe besimin që vera të jetë e lehtësuar dhe do të jetë tremujori I parë I vitit 2022 që do të përfundojë procesi vaksinimit dhe njëkohësisht procesi I rindërtimit. Qytetarët besojnë dhe vlerësojnë punën dhe angazhimin e qeverisë, vlerësojnë punën dhe angazhimin e kryeministit Rama, vlerësojnë punën dhe angazhimin e pushtetit vendor dhe pushtetit qendror dhe për këtë ata do të na besojnë në 25 prill. Sikundër ju that, vini në këtë zgjedhje me një mori punësh të përfunduar dhe sigurisht që ka projekte të cilat janë ende në vazhdim. Nëse vazhdoni të qëndroni pushtet dhe merrni mandatin e tretë, cilat janë projektet që pritet zbatohen në patos, ato që ndoshta kanë nisur dhe që janë në vazhdimësi? Unë e thash dhe pak më parë që në mandatin e tretë qeverisës Partia Socialiste do të vazhdoj me dy fatkeqësitë që është tërmeti dhe pandemia të menaxhoj mirë deri në momentin që qytetari I fundit do të strehohet në shtëpinë e tij dhe deri në momentin e fundit që qytetari I fundit do të marr ose do të vaksinohet. Por njëkohësisht do të vazhdojmë të përmirësojmë djeshën, infrastrukturën rrugore, infrastrukturën arsimore, atë shëndetësore, do të mbështesim bujqësinë, do të mbështesim fermerin me projekte të ndryshme nëpërmjet skemës kombëtare, nëpërmjet AZB-s dhe nëpërmjet projekteve të IPARD-it dhe unë dua të theksoj faktin që bujqësia ka qenë një nga prioritetet e qeverisë në mandatin e dytë dhe do të vazhdoj të jetë një nga prioritetet e qeverisë edhe në mandatin e tretë qeverisës. Po kështu do të kemi edhe mbështetjen nga ana e qeverisë për ajurnimin e tokave bujqësore, për regjistrimin e tokave bujqësore, sepse ky ka qenë një proces I cili ka filluar dhe do të vazhdojë dhe do të jetë mandati I tretë qeverisës ku do të përfundojë regjistrimi I tokës bujqësore dhe certifikimi I tokës bujqësore, por njëkohësisht dhe certifikimi I lejeve të legalizimit. Patjetër që reforma e drejtësisë do të jetë një nga prioritetet kryesore të qeverisë, si dhe reforma e ujit do të jetë viti 2022, ku të gjithë qytetarët do të furnizohen me ujë 24 orë dhe do të kemi përmirësim të cilësisë së furnizimit me ujë. Prioriteti I cili është edhe në bashkinë e Patosit, aktualisht është duke u punuar për rikonstruksionin e ujësjellësit në njësinë administrative Patos. Në mandatin e tretë qeverisës do të kërkojmë fort dhe unë si deputet e kësaj zone do të lobojë me qeverinë, me strukturat e Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë që dy investimet e rikonstruksionit të ujësjellësit në dy njësitë administrative në Zharës dhe Rushdie të financohen dhe të përfundojmë brenda vitit 2022 rikonstruksionin dhe furnizimin total të qytetarëve me ujë në të gjithë bashkinë e Patosit. Ju pak më lart e përmendët edhe vetë, gjatë kësaj kohe keni takuar jo vetëm qytetar, por edhe grupet ndryshme interesi. Përmendëm mjekët, përmendëm mësuesit e tjerë. A ka një kategori që gjatë mandatit tretë do të ketë vëmendjen tuaj maksimale nëse do të ndalemi tek fusha sociale apo diçka tjetër? Prioritetet e qeverisë edhe në mandatin e dytë qeverisës kanë qenë mjekët, infermierët, mësuesit. Kemi patur një interes të shtuar për të vlerësuar edhe në kushtet e pandemisë rritjet e pagave të mjekëve të infermierëve, pasi kanë më shumë se sa një vit ata shërbejnë në kushtet e kësaj pandemie, e cila nuk është një pandemi që ka prekur Shqipërinë, po ka prekur gjithë botën, dhe kemi nga 1 janari I vitit 2021 ka një rritje të pagave për mjekët, infermierët dhe njëkohësisht mësuesit. Edhe në mandatin e tretë qeverisës ne do të vazhdojmë të financojmë
dhe të mbështesim merite pagash mjekët, infermierët dhe mësuesit, por jo vetëm, edhe administrata publike do të jetë në vëmendje të qeverisë shqiptare për të rritur pagat. Gjithashtu bujqësia është një nga prioritetet e qeverisë, pasi një pjesë e bashkisë Patosit është zonë e cila e ka të lidhur punën me tokën dhe me bujqësinë. Do të vazhdojmë nëpërmjet skemave mbështetëse që të mbështesim të kodëgëri, por njëkohësisht edhe gratë do të fuqizohen nëpërmjet proceseve të ndryshme, nëpërmjet projekteve dhe nëpërmjet mbështetjes me bizneset e ndryshme dhe nëpërmjet programeve të ndryshme që do të ofrohen nëpërmjet pushtetit qendror, por edhe pushtetit vendor. Zonja Dhima, pas një eksperiencë gjatë pune në bashkinë e Fierit, ju më pas keni drejtuar edhe spitalin rajonal Fier, një eksperiencë që sikundër ju keni deklaruar nuk e keni harruar dhe e vlerësoni. Tashmë Fieri është me një tjetër spital të ri memorial, inauguruar tashmë, ashtu sikundër ka deklaruar dhe kryeministri Rama, një model i ri i autonomisë spitalore. Si e shihni ju, si ish drejtuese e spitalit të Fierit, këtë spital të ri, si e shihni edhe si qytetare, por edhe si ish drejtuese? Faleminderit për pyetjen. Në 28 vite puna në spitalin rajonal ka qenë një nga eksperiencat më të mira, pasi kam pasur mundësi drejt për së drejti të kontriboj në ofrimin e shërbimeve ndaj qytetarve dhe kam bërë me kënaqësi jo vetëm në spitalin rajonal, por gjithkund ku unë kam punuar dhe kam kontribuar, e kam pasion punën dhe komunikimin dhe adresimin për zgjidhje të problemeve të qytetarve. Mua më vjen mirë, në fakt, edhe në seanca plenare dhe komisione plenare, e kam thënë që ndërtimi i spitalit të ri memorial për qarkun e Fierit dhe jo vetëm, pasi edhe ju e keni këtë informacion që ky do të jetë një spital që nuk do të shërbej vetëm qarkut të Fierit, po do të shërbej qarqeve të jugut të vendit, dhe vendi i vendosjes së këtij spitali është një vend strategjik i cili krijon akses edhe qarqeve të tjera për pacientët të cilët do të drejtohen këtij spitali. Unë kam patur fatin ta shikoj nga afër punën konkrete që është bërë dhe këtë investim i cili i vjen qarkut Fierit dhe jo vetëm në prag të këtyre zgjedhjeve, sepse me ditë bëhet inaugurimi i këtij spitali. Unë e vlerësoj shumë dhe kjo është një merit e qeverisë shqiptare dhe qeverisë turke, është një dhuratë për qarkun e Fierit. Pasi ambientet, shërbimi që do të afrohet atje do të përmirësojë ndjeshëm cilësin e këtij shërbimi në këtë spital dhe do të shërbej gati ka 150 shtrete, po ka rreth një sipërfaqe 50.000 metra katror, sipërfaqe ndërtimore 13.000 metra katror dhe ka një vlerë rreth 65 milion euro. Është një investim që do të rezistojë kohës, është një investim i cili nga ana e Ministrisë së Drejtësisë është cilësuar si një spital model që do të përdoret në të gjitha qarqet e vendit, spital me autonomi dhe spital rajonal që ka autonominë vetë dhe do të ofroj një shërbim me standarde për të gjithë qytetarët që do të shkojnë atje. Përpara se ta mbyllim, do doja të ndalesha tek e djela e kësaj jave, e djela e votimeve, aty ku gjatë gjithë kësaj kohë ju jeni drejtuar qytetarve me thirrje të ndryshme, por që prisni që ata të votbesojnë mandatin tuaj të tretë. Pse duhet qytetarët të votojnë Partinë Socialiste, ndërsa kujtojmë dhe njerë që ju jeni e gjashta në listën e kandidatëve, pse duhet të votojnë qytetarët për një mandat të tretë Qeverinë Rama? Qytetarët e qarkut Fierit, qytetarët e bashkisë Patosit duhet të votojnë Partinë Socialiste, duhet të votojnë kryeministrin Rama për të vazhduar këto punë që ne kemi nisur, për të dhënë dritën jeshile projekteve të cilat jo vetëm bashkia Patosi, por të gjitha bashkit e Shqipërisë kanë adresuar në qeveri, të financohen në mandatin e tretë qeverisës dhe ne të përmirësojmë ndjeshëm infrastrukturën rrugore, arsimore, shëndetësore, atë sociale dhe njëkohësisht të vazhdojmë projektet dhe shtimin e vlerës e këtyre projekteve në përmjet skemave mbështetëse për bujqësinë, në përmjet projekteve
këti pardit, pasi këto projekte janë duke u zbatuar dhe duhet të vazhdojnë, dhe dy problematikat që janë më kryesore që qytetarët duhet të vlerësojnë që ne të kemi vazhdimësi, është menaxhimi pandemisë dhe procesi I rindërtimit. Janë dy projekte të cilat janë nisur dhe duhet të vazhdojnë me Partinë Socialiste, me Kryeministri Rama në mandatin e tretë qeverisës. Dhe njëkohësisht I ftoj të gjithë qytetarët të besojnë te Partia Socialiste, sepse Partia Socialiste është partia që dëgjon njerëzit, që I adreson dhe I zgjidh problemet e tyre. Faleminderit zonja Dhima për këto minuta që na dedikuat. Ju falenderoj dhe ju shikues të nderuar që na ndoqët. Sigurisht pjesëmarrja në votime është e rëndësishme, ndaj thirrja e përbashkët është që të dielën të drejtoheni në kutitë e votimit për të votuar atë platformë dhe atë kandidat që ju mendoni se është më pranë zgjidhjes së problematikave tuaja. Edhe një herë faleminderit zonja Dhima. Faleminderit juve. Ky është momenti për të besuar tek Shqipëria, tek vendi ynë, tek e ardhmja jonë. Është koha që të gjithë të mbledhim rreth vetes familjar e miq, të afërm e shok, të njohur e të panjohur, për t'i dhënë forcën dhe mbështetjen Partisë Socialiste. Unë Antoneta Dhima, si deputete e Kuvendit të Shqipërisë, e gjashta në listën e kandidatëve në këtë zgjedhje nga Partia Socialiste për qarkun e Pierit, I di mirë problematikat dhe shqetësimet tuaja. Kam qëndruar me ju në gëzime e hidhërime. Kemi ndarë bashkë biseda miqësore e halle të përditshme. E po bashkë kemi gjetur zgjidhje. Le të vazhdojmë për krah njëri tjetrit edhe për 4 vitet e ardhshme. Të ecim së bashku për zhvillimin e shëndetësisë, arsimit, bujqësisë, mirëqenies sociale, turizmit, sportit, kulturës e tjerë. Të luftojmë për të mirën e Patosit, Pierit e të gjithë Shqipërisë. Të nderuar miq, edhe pak ditë kanë mbetur nga 25 prilli, dita e votimit. Partia Socialiste ka ditur të zgjedh ekipin e saj fitues dhe ka në krye liderin e duhur, ndaj jam sigurt që ju do të na besoni të ardhmen e vendit, finalizimin e projekteve që janë duke u zbatuar në shumë sektor. Nuk ka kohë për gjumë dhe pushim. Ndaj vota për numrin 12 për Partinë Socialiste është vot për një të ardhme më të mirë, për një mirëqenie sociale më të mirë dhe për vijimin e reformave të nisura të cilat do të përmirësojnë jetesën e qytetarëve.